Të nderuar pjesëmarrës, familjarët martirëve, mysafirët e tjerë, deputet, ish-deputet, pjesëtarë të çështjes të cilët me vite keni punuar për lirinë e Kosovës dhe lirinë e gjithë mbarshme aty ku po e gëzojmë. Mirë se keni ardhur në këtë ditë të veçantë të fshatit Sopot. Më lejoni që t'i them dy fjalë me rastin e masakrës së Sopotit e 34 nëntorit të vitit 1924. Fshati Sopot disa herë ndër vite ka qenë atakuar nga dora ugërzes që kanë djeg gjithandej fatin e popullit shqiptar. Sot jemi këtu për përkujtu 80 vjetorin e masakrës së 64 fëmijëve, djemve e burrave të këtij fshati nga mosha 7 vjeçare deri te 84 vjeçare. Pra, ishte ditë shtunë, 3 nëntor e vitit 1924, kur dora vrastare i amsyu fshatit Sopot me të vetmin qëllim spastrimin etnik nga trojat shqiptare. Torturuan e vran dhe të masakruarit i groposën pa shenjë, pa varrim në varreza masive. Asë njëherë nuk u shua dëshira për tjetuar në të troje. Pas disa dekadave, më konkretisht në vitin 2008, me një organizim të mirë të fshatarve, familjarve, miqve, eshtrat e martirve unë gjorën dhe u rivarosën në këto varreza që të mos vdesin kur, ata janë gjallë. Këta martirë, me të vërtet janë gjallë, rojnë mes nesh, si që shmban emri edhe ky memorial për kujtimor, ata janë gjallë. Ju falinderit që kishit durim të dëgjoni një histori të shkurtër, dhe një kosisht ju losë për një minut heshtje për martirët e rënë. Lavdi. Fjallë për martirët të ranë, mirë po e kemi një pikë shumë interesante. Këngëtari jonë Kumanovar, Ismet Bexheti, i ka kushtu posaçërisht kësaj date dhe kësaj dite, këti momenti, një këngë e cila tash në ora fiks 13, është lancuar në të gjitha rrjetet sociale, pikërisht për ta respektu këtë moment që ne po e shijojmë dhe po e përjetojmë. Falinderit dhe lusim Ismetin ta interpretoj. Në shkreti kam ju visit,
borin jodi pa jodi Por kur preza s'ka guqshu Amanetin me me gjithve për pjesëmarrjen, sidomos musafirët nga Kosova, nga Kërçova, kryetar partish, kryetar komunash, këshilltar, ju ftojmë të bëjmë homazhe te varrezat, te memoriali i varrezave atë angjall. Urdhon. Shumë të nderuar vendor, pasues të këtyre të shmarve në vëdjetë dekada, të nderuar shok televizijës popullore të Kosovës dhe televizijës qëqërisë Gëvizje, të nderuar ju përfaqësues të institucioneve të këtushme,
dhe pensioneve, pas e era pion në hapsinë shqiptare, atë ta të të shmuë për të gjitha kove, ju që ndave në dhruzi, të sheshin punëtare, të kësa janë dhe më gjarë, dhere në gjyllet më të larta, për qeshin e shejtë kontare, nana, prim, kavolar, gjithë ju, që keni përvetua gjithë të pënare, mërë, jo vëtëm atëherë, por në vazhdim, edhe në vitin 2001, përthuese të ndjekur gjithë bon. Para këtyre, pion që të ishin edhe plumbo, dhe të kishin vëmje të malë, nuk mund të qëndrojmë do atë gjatë, por për të ndërruar me dy fjali, mund t'ju thrasë që këtë ngjarje ta kemi në vëdijën tonë, so poti në veri i qëndroj, i përbaloj, so poti në ju u shlyë krecisht. Mes për mes trojve shqiptare, ka varve, ende të cilat nuk kanë epitafe. Ne vim nga jugu drejt veriut, këtu e përfshim edhe gjithë hapsiren e Preshevës, përfshim edhe atje deri në Mitrovicë, ata të cilët në gjitha kohët, ranë për kom atë dhe flamon, për qeshin e shetë, për bashkimin kontarë, për t'inderuar, dëshmorë, ta kërtitën këtu, e këto i të rrasë të të mbajnë një minutështje. Sakrificës këtu dhe që sakrificës kombit tonë, shqiptarë, dherin Mitrovicë, dherit e asharat legendarë, dherit e Sfuqani, dherit e familja Zimberi, e të tjera të fanumrura. Lavdi! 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 Shuko. Thank you.
Gracias.